Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Ish mo loj si ignorek si mo loj. Po shohim, po nuk ka probleme ti, po shifi tre fishet e mi si ecin. Po Do jes ke te gazebo, po ke do ta provojmë kur të hapet e te. Shifi tre fishet e mi. Shifi që audiencë kam unë, shifi sa të më gjeni. Po jena fukare. Hecim, hecim, hecim me tre pikshër. Ku profesori? Tre, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca. Hecim më pro, futun një çikër. Tre piksha, tre piksha. Futun më një njëri më herë tash, po i ka pele bre. Bu. Po, shi futet o figur, 150.000 o figur. Po, loçit mor, kush e pat bën men shet kapele ta le. O figur. Kush e pat bën men me shet kapele mos ta gjuje. Iku golfi dit. Na fiki zoti. Iku ndi Na golfi. fiku zoti. Po nuk ka, nuk ka, rot më e kap mër, por mos e shave. A në ju si jeni të gjyq. Pa, thank you, Kanita. O Sam, Lako, o Sam, a faleminderit, shqiptar? A shqiptar a shqiptar të gjujt? Kanita është i Amerikës Latine. Aha, s'na njifka i ne, hiq. Nuk na ka i nato letë. Ja, nuk na pas e i natë. Jam sponsor i Tina, është bokser. Është bokser, jam sponsor i Tina. Si për mu, si Vjen me... ka herë më respekton. Guys, 400 points. Let us go all together. 400 points, small points. Hajër, po pse mi kap 400 pikë? Everyone small points, small points, small points. Jemi bo. S'di gjë më më rushje, veç na kanë shkel në barkër, burr, na kanë injoruar, burr, pa qenë, na në çan ke lojë kështu më burr. Jo për na i ka presh presat në tani kot ku vina na na u tham kështu ku du ekër. Pa e pat me oni me mzhyti kapele, tha se më ta Po, gjyshi. po, Të me 3-4 ditë njerëz. Ta shi kam raun se dhe lojrat e mia kështu kanë qenë. Na 80.000, na 200.000, na 500.000, na 1 milion. I kam pasur atë frikë edhe unë për zotin. A i bënit pikt? Jo, shi të thënon pik në iku në adrenalinë, në atë kapele si pa të nërmen me gjuj, së gju kush mo. Babale, pe u bën një A me ba? na qit një dorë mirë me peshk. Midis laçit mirë jenë. Laçani? Milano Nishi e pat një dorezë, ha? Futja dorezën 20 sekondat e funit. Pa jo kanë lena pa toku këta, po grupi Sarandës. Hidhe një dorezë njerë, hidhe dorezën, hidhe Nuk i dorezën. dihet, the glow at 20 seconds Hidhe si left. dorezën, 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 dorezën. Hidhe një dorezën, no çuna. O Fabio, mos i gjuj vetes, Fabio. Jo për zotin, O, nuk e di, e thot kjo total me neshta. 555, 555. bëni blok kësaj gocës si shkru komente këtu. Krisi, Po që du më ti më dara, që dorezë më vesh me na dhonë e dorezë me skuq petlla, që dorezë ti, e 200.000 pikër. O vlla, 200.000 pika shkot lodh me na iku në adrenalina. Okej, çuna nesër në orën 8 darkës keni për ta live, do futëm live ka porno. Hajde këtë gjullë ti kjo. Ku je o Peqins, ku je? Gjuj o Peqins një 200.000 barazoje Sami. E, hajde mërë në njoni shto si ka Samin, hajde ke live si ka i natë Samin. ati. U jem a hacker. Po qa 10 doreza me 10 luana nuk të bëjnë punë shumë. Po s'bëjnë punë o burr se Mirë gjuj. valla. Morim. Ta që veta, flak nuk boni për zotin e valla. Ka pas një qenë burr. shkretë Sahina, çka ndodhë me këto çuna, ka erdhën këta kështu. Të kanë thënë të më prit. Ka në çuna të mirë, po. Kam un personazh më fare. O Fabio, ta marrim lojën e tretë o Fabio? E gjetën një që tu, Për zotin, veç i bëj follow. unë se merr asnjë loj. S'pas të pas A as t'ja marrim follow. lojën e tretë? Ti hap adresën e re, çka ka ndodhur kështu? Zjarr, zjarr. Vlla, me 190.000 pikë çfarë loj tret mori. E hupe drekën. Ja, i drekë. Lojën e tretë do jena 421 vetë dhe bona këtë bashkë. Drekën, o Sam, kur dush, gati është dreka. Unë me kemi na. Apo merri dhe mua valla. Për zotin ta i vëmë të shit me na i dron për atë se në rënë Për presim, për presim babalen se bashkë me to do me festu. Nuk më vjen sa më do më të keqen vllai. Njerëz mirë, faleminderit. A t'ja marrim këtë lojë Fabio? Dëgjona, kaloni mirë. Ai Çdo ka. tani me marrë, ha? Hajde, hape. Hape. Në ëndër po. Kqyrim kush ka marr, kush ka marr dorez. Kur kush na ka marr dorez, Po, më çka çfarë kjo punë, dorez? si ka dhënë kujt dorez, ej. E, është Po jena- paqe me tre jena pikëshe jo të kaloj ushtu për unë. duks. Futin çunën në tre pikëshe. Futi këtë në tre pikëshe, gjithë, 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 gjithë me tre pikëshe, me tre pikëshe, me tre pikëshe, me tre pikëshe. Ha, jo, jo, lot, lot mas dorën me tre pikëshe, i hipsha në unë në burr. Po ne me tre pikëshe, burr, me tre pikëshe, mujsën e ne ka i mi veta me pas ato se unë i di si i kam njerëzit aktiv. Po ç'të bëjmë me ne shkretë, që? Baba, Ka le ki frikë kujdes me se na gjujti marrin. gjonë, keni frikë me gjujti kapele, se keni No, pa gjiti pare me. tre, gjiti pare tre, gjiti pare Gift se pas kom pa dikon që është një gift tash, shko një gift ky ky. Futëm më njonim Nuk janë çakullim. gjumi me vërtet, s'ka mundësi. Na për duhet zotin. ju Futi gjujti kapele. Gjuje, gjuje. Le, le, më se gjujti hiq. Gjuje, gjuje kapelen, gjuje. Ikën këta të mi shku me fjet në gjumë. Po, 154.000. Qa me gjujtë po? Ardhë më vonesë. Ose më po. Nuk je për të Edhe me me net, jo, vonesë. vlla. Nuk je për të me net të keqen vllai. Për bes nuk e di që çka ka ndodhur edhe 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 si më ka si më të ditë as kush e të gjujt. Se i pas kanë akontet e mshefën o vlla. Po më gjujnë për inati po thet. Njëri më shkujti po të gjuj për inati. Ma pa që inati gjuj vlla. Rashid e pas ka emrin o vlla. Kush e ky Rashid? E pas kanë, e pas kanë inatin e rëndë. vlla. Rashid e pas ka emrin. Rashid shqiptar s'ka burr. Këtë drejtonin për njoh se e kam djalë migjës, Luciferin në rregull. Dritoni, Dritoni nuk gjun shumë, të ti respektoj, thet pak. Mos ti mos ti gas Hajde, shumë. gjone, ha, kap një shit herë Kishte e kishte djalë. Oj, djalë vish kap një herë dyshin, mos zgjuni gjam ta, Djalë kap e mirë, pej bravo, lule, ha, bravo, bravo, ha. Ha, të falë zoti, Kam flasë. djalë djali taqës. Në mal që po. Ishte ishte djalë i mirë, djalë zotni për Boni, zotin, se ty, na i ta pak me zoti, ta lejo. kur ishim në Zvicër. Banu gati, thotë se do t'ju bëjnë O snaj. plako. Po, fika, shok, që me bë? Ruani fundin, ruani fundin, o Fabio, le çan. E qa na ka gjetë, çka na ka gjetë. Po me ranë loja, të po imagjino. Qa ti ruajm fundit o babale? Ruani fundin se si di. Oj, qa gifti faraon. Dua ty të zoti, boni faleminderit ty të zoti. Nita, Jeni të mirë, se ne dhe e dim se si fitojmë lojën, prapë e gjuni qa për që faleminderit. Mere, mere këtë. 7100% ka zënë gjumin, 700 veta këtu as like Po, as. po, ue! Ruani me të mirë. A ty të zoti faleminderit. Qa me bone, po një, qa me bone, s'ke. Po, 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 po. Ja, ja. Duhet djalë aty. O, fan... Fantasti, ty të zotin. ma gjujti i gonxhe Kanita. Ka poshtë, Thank you, pa, ka Kanita. poshtë. Ne. Gjujti gonxhe. Çka janë gonxhet? Lule. Lule gonxhe, mërë. Do të një më të zgjohen. O Sam, për shembull, për shembull ka për shembull me shon ti me, me shon të lyt dikur 190.000 ja kthej lojën ti me të. Ka Juaneja ka, kana. Po jo, ja kam fjalën që ke ke bën sniper ne kam ne ka 1 milion, po them. Po ka bo si s'ka bo. Po ky ky është maksimumi që gjujnë, 190 200 k, jo më shumë. Ja, Jo, jo, po, po. gjujsha unë s'gjun Po, po. kush. Po jo, po thot kështu ajo se në qoftë se ti je duke Ah. je, je në live duke pa dikë, e kupton dhe ai që po shef ti është për shembull me 10000 pikë. Ai kundërshtari për shembull është 500000 pikë, ja ke kthy lojën thot? Po, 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 a- ata e shtraj për tokë më herë. Ai, 1 milion, 1 milion i gjysmë. Kështu edhe në snipe. Ka ka bo ka më shumë, Sami ka më shumë lojna që shtu, pa problemi. Në sekondat e fundit e kam pa një radhë, me një tuj ka gjujt 800 mijë. Kam gjujt edhe 17 milion për i lojë. Dhe 7 jo, ma shumë, 22 pa të gjuj kë në fillim para. Zora zhipe. 22 një herë ka ndodhë, po në loja normale kam gjujt edhe 17, 16. Sunal të gishti, po, kabinet të kapë. Ku ti ke bën sim çdo dhe? Ta. Ne. Shok, faleminderit, Ika, Ika, ju rujt zoti. Hajde, hajde, Edhe në vëlla, respekt. Hajde, kaloni mirë. Ishte ishte ti gjujt ajo, ishte ti gjujt Mirushi i gjujt ishte tash. herën e Po kam gjujt, kam gjujt, u kam lujt fen. Para se me dal në këto nivelet. Mirë, gjatë gjë mirë, August. Les mbrëma. Klevizin ku kemi Klevizin Allah. Pini gjë? Ka një live sonte. A të shoh, ja, s'është. E të më live. Ba, është se di. Nuk e marrë apo ka s'mo femra të tjetri. Hajde në live i thej leri femrat. Mafia, në thotë mafia, në lesh, për në live. Boni, ju çuna, shumë faleminderit ju rrit zoti. Ure mafia. Qa bëni? Unë atë jam o Fabio, a jeni mirë? Sa bënë vlla jemi. Miq për zotin, qetësi. S'pa sa paguaj internetin Klevisi, pra nëse është babal. A thua? Po kështu thojnë në komente gjithë, se ka bën video. S'ka kap në një lek, po si pagon ai? Po pra që unë thojnë këtu sikur ka bën një video që s'ka internet sonte. Ka bërë aksident, po më komentojnë mua këtu. Talla më famë. O Lacian, po ku je a figurë? O Alex. Ah, s'po rrim, ç'a boni dhe jemi. Sa ke? O si gjë? Je i fortë a mafia? Jo, vlla, kam los shumë sot babale. Rëndshëm. Qa do të? Kam los fort, vlla. Kam bërë na 15 lojra sot. Dhe mi hajtë në rrafin një këta se dhe unë dobët jam. Po hajde na rrafin o pa punë. Po çuna, tash me këto do ta bëjmë në lojë, hajt me ato 190.000 e tjera e tjera. Po, Futni bro 354. A mos e një 700 veta, po bëni 3 pikë ato burë. Ore ju të mit, nuk jeni shumë, po 400 veta që jeni bëni like të paktën. Ai me, me të patëm, ne, Bëni like, ne jena barazim me një një tjetrin, të katë sigur jena. Gifti parë herë 3 Fune çuna i qi. burra goca gra. Çuna burra goca gra. Gifti parë herë të. Emilian Tujt Zoti. Bëni like-et pak. Like, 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 ecim pak. or. Vetëm like, o çuna. Emiliano, faleminderit. Shumë e bukur që ka futur. Toni Kub Tujt Zoti. Kubanezi. Mark M92, Tujt Zoti Gjigant. Janë fort këtare babale, ha? Ky Laciani ba vetë Po si çfarë të fortë valla, po s'kemi një. Ja marrë po se na mujtën. Si lloj të forti. Keti. Ma beti që jemi dobët ne. Po, jemi këto, po do, ama më ikën tërë, s'ka më njeri këtu. Unë për të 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 respekt. Tonë faleminderit. Besruli na duhet. Tonë e kapim gjithë herë. Ka një tërë, kushi. Për lëre këtë, o të bëni. Çka ke këtë foto plak? Lëre klevizin po të vetë shok. Po nga është zoti Çela sot? Lule, lule, lule. Lule, ua, as lule s'kam. Leo, Lars, Të rritë zoti dha shumë shumë faleminderit. Toni Kubanezi, Ma lulet, Claudia. lulet, lulet, lulet. Angela, Aurora, Delabrie, Uido. Viktor. Ue, mua më cigare. Po, ba. Lule pirë cigare vetëm. Bëni like gjithë. Like do bëna. Jo, jo. 007, prej mu. Çuna, nërë dishe çuna. Vetëm Rama ku je o Flori. Që bënë vlla jemi. Anton, dhe, do boni, pyet zote që kam, do zote. O, o mafia, a ke sallon tonin në Firenze tatuazhesh? Ka një studio. Në qa veni vlla? Firenze, Mugello. Po, po, po në Firenze kam jetu 5 vite unë. Pra në pyet. Në Mugello ku bëjnë MotoGP. Më gjeno, më gjeno. Afër Barberinos. Oh, në Pratolino kam bërë shkollën e ndërtimit unë. Çik më poshtë jam unë. Çik më poshtë Pratolinos. E di, e di, e di. Po bëj, fa- flas 2004, 2006, 7. Ishin këtej, ë? Kam jetu 5 vite aty. Qa thua? Kam Po, sa do të çemi me vëllai. kam shumë kam shumë shokë dhe kam familjar aty në Firenze që jetojnë akoma. Po Fabi, po tani ku jeton ti? Jetoj në Francë vëlla. Po, ë? Po u bë një 15 vite që kam ikë nga Italia. Super. Kam në i punë tënde andej? Po, po kam një firmë skavatorësh, një ndërtimi edhe një kamionash internacional. Bravo, bravo. bravo. Jetojmë që të bëjmë. Shumë. A ke kamion atje Fabio? Po, Çfarë kamionash ke vëlla? kam në ato rru, e, rrugëtimit gjatë që bëjnë për shembull që janë 21 metër gjatë me rimork mbrapa. O, ti ke ato transporti excepcionali, ë? Po. A, e kuptova. Ti tra, këta trajla 12 metrash. Jo, jo, që çojnë gjëra babale, për shembull, Një minutë, një minutë. Tubo të mëdha. Trajla ato 12 12 metrash më të gjatë vëlla. Ta? 42 thotë ore. Trajlat janë 12 metrash. 2 metrosh? 12. Jo, rimorkja për shembull ka 14, 17 deri në 21. Plus trali Sa kamiona ke? 7. Bravo. Në sa lekë ble kamionat? Kamionat shkojnë diku kë, po ta mori shtri, shkojnë diku kë 280.000, po ti mori pak a shumë okazion, bëjnë varet si mas marke, për shembull Skanjët, bëjnë kë 280, 325, varet kë fuqi. Ha, po, varet kë kuajt fuqi që i merr. Levisi, po sa po shkruaj ti, po futem në Levisi. Okej. Varet të babale atë kë opsionet shumica kamionave, po në në Po mirë. 260.000 nuk i merr të ri. Po një kamion do ku dhe gjesh shoku tati? Do më duhet një kamion më. Po ka sa dush okazion që e gjejmë me 60.000, 50.000, 70.000. Çfarë kamioni është ai 50.000 60.000? S'ka një traktor normal. Po e gjejmë të më thonë me 300.000, 400.000 kilometra. 500.000. Se ato shkojnë sa dush, shkojnë dhe 1 milion, 1 milion kilometra, nuk janë s'ka të bëjnë si makinat. Që do kamioni thot njeri, po ç'do të do kamioni në blek. O mafia. Ato I ka ju përshëndes, natën, pa më rasi. Natën, Natën, Fabi, natën. User. natën, Fabi. Ciao, ciao, ciao. Ku i ke ti kamionat ato? Në Francë, do. Ku? Në Francë. Po të se dinur te unë ka herë që i kam, unë ka, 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 Ç'është zoti? që është në 2017 në si. I thoni Klevisit vjeç unë. Në çunë ta musim i lojë këtë visën të heqin Perfekte. Po nuk ka se ka ndaj fitim të madh me kamionat, se i kanë ul Po dore, pazaret, s'jam me këtë i. i kanë ul pazaret o babale shumë. Këtë i kam ka i mujim, serios, besoj se Po si jam do të për shembull dhe 15 60 minutë, gjithë kamionat përdor. Jam me këtë i. Po më mos sa dush. Po nuk fiton ndaj lek të madh me kamiona për arsye se kanë ardh romun, bullgar, shish janë këto polonez, këto e kanë ul shumë çmimin, a kupton? Po varet çfarë rrugë bën burr. Jo çuna, jo nuk më duhen shoferën ja për momentin. Po për mo, po varet, po prap sa dë kanë ul shumë me kamiona. Sa lekë bën rrugën ti? Po varet çfarë çon. Varet distanca, varet çfarë transporton, apo e bën vetëm për një person, apo mbledh gjëra shumë gjitha, po unë shumicën e rasteve bëj vetëm për një person, në kuptimin e fjalës kur merr ti, po s'pate me mush kamionin se bëj. Po Unë transport, transportoj Po më po shumë. po të Amazonën për shembull. Ë? Po këta që punojnë me Amazonën për shembull. Po ja, s'ja vlen a burr, kush merret me ato. Ka shumë logjistik të madhe. Pse? Një tarë, një qetë. Ka logjistik se luajnë me centa, me euro, të vogla. pff, s- Doni si të kam. S'kam s'kam durim ashtu, se ne bëj. Do të punosh vetëm me ti. Po unë kam kështu, unë do me thonë ma shumë punoj me njoftësinë teme, unë si personal, si personal. Po transportoj ma shumë kështu në ato gurtë që janë në thas, unë transportoj nga ato ma shumë. Se kam kontratën ekskluzive me një shok. E, po së bëmë vati na zhdë një, s'kemi njeri fare, çfarë thotë? Një mbrëma. Qa bënë Klerisit kam, a je Si si mirë? fresë, tash është futur po. Kam bor, të kam borxh di aviona e di balena. E saktë. Po. Fiks po, po. Rrëft e shtëpisë, kujto se du me t'i gjuj, po kam problem me këtë TikTokun se nuk di as ta mush, as të kthej pikt, e me babalen që ma premtoj sot, a faj jem që unë nuk e kam marrë babalen, që t'jem i sinqert. Po ti ke shumë s'ke mos e vrit tani. Jo, re, i kam, Mare. i kam lënë mas dore, i kam. Ja, jo. Me rregull më ke dy aviona dhe një balenë, s'më ke dy balena, po pavarësisht se Jo, jo. ma dhe ti ma. Ah, okay, jo, jo, di, kam, jo, di kam. po. Sa Hajde, hy, hajde, hy, hy borxh prapë, o, o baboli. Ti, ti, Fabio. Po një çik lahi, shkon tani lahi, nuk bëm atë. Po të një herë borxh. La tre pikë i la, tani po filloi gallata sa sa u hap jo la. Se punëtor aktualisht, unë i kam Sa se u hap la vida stela la komplet tani. për vetë. Edhe pak e punëtorë që unë. Isha bon meme, isha Po bon. pistela. E, e, isha bon meme, meme mi ven. Isha bon meme mi ven, unë më kishin bon komente, a qa bani me Klevisin, isha thonë unë aty komente, s'kam e gjo, nuk kam e gjo me Klevisin, po ky i futi dirë stela, s'di gjo që ban, që ku dori stela. Besoj se për birrë. Më shkruaj në Instagram, o vlla, se çfarë, Nuk po çfarë. më rrit live fare sot o vlla, ku dëgjon është. Po çuna, hajde ta bëjmë pra një lojë baboli, se ndoshta ngren atë. Hajde, vazhdojmë. Po çfarë s'kam njeriu jo, do na Ati rrafi. djali që më shkruaj ti tha mund të folim privat, i thash më shkruaj në Instagram. Po se cili për vete ma punë atje muhabeti, vlla, se cili për vete, se cili për vete, shok. Qa do bëjmë o la? Po jo, ma, se cili për vete, dyshe dyshe vlla. Si dyshe dyshe vlla. Po dyshe dyshe vlla. Po se cili për vete do bëj pite sallapikata vlla. Të cili për vete zgjidh Fabin ose Laçanin dhe luni tek e tek. Më çuna mos mos më shkruaj. Kjo është këto gjëra nuk është se do me thënë na i gjë pa rishë. Ke ne kemi marrë në Francë kur je në rregull 1 milion% janë 64% taksa. Do me thënë po të fitosh 100 euro, 64 euro ti merr shteti. Edhe me ato 36 euro çfarë do bësh më parë dhe ndresh një gomë kamionit, dhe marrësh kamionin, dhe paguash punëtorin, dhe bësh naftën, dhe bësh tan, dhe bësh atan, llogaritë vetëm ose ku del global. Ja, tjetra, ndoshta e bën ai pikën ai gitës. Like gjithë, like gjithë, shpërndani live gjithë. Vetëm live shpërndani. Rri një pak, rri një pak të japim. Hajde të hapim lojën. E, po se cili për vete, me qa e kemi? Dyshe dyshe o plak. Po dyshe dyshe, si do bëjmë jo nga? Si dush. Tash ti me Fabin, tash ti me Laçanin, tash si dush ti. Tash unë me Laçanin. Mari Glej, se se vllai, unë do të shihë, s'ka. Jo, jo, se s'e mbaj mend. Më mbrëma gjithë jeni 420 veta gjithë. Ha, 37, 30. Mirë, mirë ju, mirë ju thonë. Kurse unë vlla, po nuk i rim kurse. Por me kë do bëjmë, si do bëjmë, jo vlla? Ju s'keni as adrenalinë, vlla, çe? Zotin o një tres. Shif sa nuk flet. Ku s'flet plak? Po bravo Fatjon. S'ka adrenalinë, ç'u di bëjmë? Vazhdon. Ja, pa hap lojën, s'ka, pas hapin lojën, s'ka adrenalin, do hap lojën, fillo adrenalin. Jo, jo, tash po rini kështu, vlla, se si po rini, po rini në heshtje. Unë jem të prit ku të hapet loja, unë jem të i majt njerëzit që do rrini, rrini me më thonë tre pikë. E di o uzer, e di. E di, është normal. Ana. Sa u futa unë? Ore babale, po hajde bëjmë se cili për vete tek e tek, më mirë. Dyshe dyshe është më e bukur loja, o Klevis. Nuk bëhet në asnjë vend, po nuk paguajte Është më e bukur loja. O Në asnjë Klevis, vend nuk nuk mund do blesh bëj asnjë gjë, po s'je i rregullt me firmën. Lozim o vlla, unë jam në rregull, lozim. Se cili për Okej, vete. hapna, hapna ta bëjmë lojë si fillim, hapna. Se cili për vete, hajde, tek lojë. Ai që del i pari e bën i fundit. Po do la unë i pari, do e kafshojnë ai gif. O ty, babale, o Fabio Lalës ose Laçiani. Po. Po do la i pari. S'më lën nga më, do dal i pari. Po, po, po s'do i pari. Po japi tre pikë. Dyshe, dyshe, po vetëm me gjë, si ndodh. Like direkt pa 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 nga tre pikë. Gjë. Si ndodh, dyshe dyshe o Klevis, po dolëm ne, ti bën dënim. Po dole ti, ne të gjejmë gift, kurse kur jemi tek e tek o vlla, njëri nga ne mund të jetë më pak pikë edhe ti mund të dalësh për shembull i dyti dhe s'bën dënim, kjo është ideja, kupton? Mirë, pse do unë duhet bëj dënime se s'bën me zorën? Po tash kjo është adrenalina, o vlla, ti dënimin e ke Nëse të s'ba gjithë. dënim, po nuk fito asgjë. Alicante, prit zoti, vlla note. Po cili është komshiu jot o Alicante, se se maj mend po. Si harroj adresat në TikTok. Ndoshta se ka ide në Alex. Hajde, unë me Laçianin ti me Fabian, hajde. Hajde. Okej, hajde. Jo, jo, se cili për vete qa. E, ura, qa, të ta u gjithmonë, jo. Mirë, po sa ika unë, hajde se gjona ta bën mbyll fare varikarin. Hajde, baba. Ika zëma, ika se gjona.